Një aksident që ka ndodhur egzaktësisht në vendin e quajtur Kthesa Kice, në aksin në rrugor Bulqiz Peshkopi, ku përpasoj është plagosur le drejtuesi një automjeti. Prania e akullit në këtë segment rrugor është gjatë gjithë periudhës së dimrit. Këto janë pamje ekskluzive që ka siguruar Report Televizion nga kamerat e një biznesi që ndodhet pra ngjitur me këtë segment rrugor, ku prania e akullit në rrugë shohen pra se çfarë shkakton që çdo automjet që aty kalon rrëshket. Dhe kjo bën shumë të rrezikshëm këtë segment. Nuk e dim nëse bëhet fjalë vetëm për një pjesë caktuar apo në një gjatësi të konsiderueshme të segmentit rrugor nga Bulqiza në drejtim të Peshkopis. Shumëra në një farë mënyrë se si fluturojnë automjetet kur kalojnë në këtë segment rrugor, prania e akullit në rrugë bën që automjetet të rrëshkasin edhe të bëhet rrezik serioz për aksidentet ashtu siç ka ndodhur një gjatë ditës djeshme. Kolegun Mahir Angulli e kam këto mendje në komunikim telefonik. Mahir, të përshëndes, të përshëndes edhe pamje ekskluzive në fakt. Rrezikshmëria është jashtëzakonisht e madhe përveç aksidentit që ka ndodhur. Po, ndërfundet. Ai segmenti rrugor nga qafe Bullit deri në furë Bulqis ka problematik vazhdueshme gjatë kohës së dimrit. Për arsye se ngritjet në rrugë bën shkas për daljen e mjeteve nga rruga. Siç shihen edhe nga pamjet e një biznesi kamet e sigurisë ekskluziviteti televizionit tonë Report TV, mjetet gjatë natës së mbrëmshme kanë 2-3 mjete kanë dalë nga rruga. Pa dëmtime, pa probleme, po janë kanë rëshqitur. Po, kanë rëshqitur, ne po i shohim pamjet në ekran, fakt. Nga kontaktet që kishim me firmën kontraktore, aty problematikë ishte bllokimi i kanaleve anësore të rrugës dhe ujti gjatë natës dhe ujti kryon ngricat. Për arsye se temperaturat janë minus. Por problematika vazhdon gjatë gjithë kohës dimrit. Nga qafe Bullit deri në furë Bulqis është problem rruga. Po në këtë segment, ose në këto pamje që shohim Mahir, that uji, në kuptimin çfarë uji? Ujrat ndryshëm apo të nejnë biznesi apo një... Ujrat e rrugës, kanalizimit e rrugës gjatë natës, kanë dalë si për rrugës. Edhe kjo është shkakton problematikën. E kuptoj. Sa i gjatë është paka shumë, le të themi, ky segment që ka këtë lloj problematike dhe që drejtuesit e mjeteve duhet të kenë kujdes? Ka 2-3 ditë që në fushë Bulqis një kanal anësor i rrugës rreth 200 metër rrugë ka qenë komplet në ujë. Edhe firma kontraktore nuk ka marrë masa, sot është parë duke punuar aty. Pra më shumë problematike është tek mirëmbajtja, mirëmbajtja për situatën e fjalë. Ai segment rrugor don krip, don skorje gjatë gjithë kohës. Do krip dhe skorje gjatë gjithë kohës. Po ka pasur dhe aksidente të tjera përveç atij djeshmit, se këto pamje që ne shohim është ndoshta rrëshqitje dalje nga rruga dhe fatmirësisht pa dëme. Një tjetër aksident që ju raportuat, automjeti ishte përmbysur, dëmtimet leta drejtuesi mjetit. Po, drejtuesi mjetit fatmirësisht kishte dëmtimet leta, automjeti dëme materiale, problematika është e përhershme aty në atë segment rrugor. Ka pas edhe aksidente të tjera edhe me jetë, me humbi jetës. Të kuptoj, po çfarë thot ne shojmë në pamje më hire dhe aksidentin e mëngjesit sot me pranin e akullit në rrugë. Çfarë thot firma që kujdeset për mirëmbajtjen e këtij segmenti në lidhje me këtë problematik? Po nga intervista që i bëm ne atij përgjesit firmës, tha që janë segmente të vogla akullit në rrugë, në fakt aty është rreth 200-300 metër ujti ka qenë në rrugë gjatë natës. Edhe 200 metrë më poshtë furë Bulqis ka qenë mulu komplet transia e rrugës. Po? Me ujë, edhe me ngrica. Të kuptoj. Për arsye se dalin nga kanalizimi e nësoj rrugës, pra, dalin si për rrugës, ujërët. Ujërët. Të kuptova, edhe diçka të lutëm shkurtimisht, okej, po e themi nëse zgjidhet kjo problematikë, që është shumë rëndësishme dhe du të marrë zgjidhje me njerë. I gjithë kërë segment rrugor, e ka këtë problematik në gjithë dimrit dhe qëfar bëhet? Shoferët shumë dhe këtu, lëvizin nuk e di me zinëgjirë, gomat dimrit, tani? Në fakt problematika dimrore, egziston nga qafe Bullit, ka problematik deri në furë Bulqis,
detyrimisht duhet të shoferët drejtues të mjetit të përdorin zinxhirët. Sepse ai aks rrugor gjatë gjithë kohës edhe nga prania mos prania diellit mban akull, edhe gjatë ditës. Segment çdo lloj kohë. Kështu që në këtë segment rrugor, gjithë ata që e përdorin duhet të kenë kujdes që edhe zinxhir, nëse nuk ka rreshtje bore, të marrin masat për ngricën. Të marrin masat saktisht. Marrin masat për ngricën. E kuptoj, po firma çfarë thot për këto 200 apo 300 metra? Kur do të ketë një rikuperim të këti problemi që ujrat, kanalizimet e rrugës mos dalin në sipërfaqe? Sot po punon dhe me punëtorët e saj për hapin e kanalëve anësore, por për deri sa ka ndodhur aksidenti, duhet marrë masa për para se me ndodhur aksidenti, themon. Firma duhet jetë aty në rrugë, punëtorët duhet punojësit kur ka problematikë duhet jenë aty. E qartë. Mirë, Majer, të falenderoj për këtë komunikim. Falenderoj, Andi, falenderoj.